shkelin e ligjeve dhe të konventave në procesin për ndërtimin e aeroportit të ri të Vlorës. Ashtu, si që pritej në fakt, edhe Komiteti i Përhershëm i Konventës së Bernës u kërkoi autoriteteve shqiptare pezullimin e punimeve për ndërtimin e aeroportit të Vlorës dhe ndërmarrjen e një programi gjithëpërfshirës të monitorimit të jetës së egër dhe rishikimin e të dhënave të raportit vlerësimit dhe ndikimit mjedis pikërisht për zonën ku do ndërtohet aeroporti. Bashkimi Evropian ka përfshirë në mënyrë të përsëritur në shqetësimet që ngre në progres raportet për Shqipërinë. Në progres raportin e fundit Komisionit Evropian shkruhet për aeroportin në zonën Vjosnart, se ai është në konflikt me ligjet kombëtare dhe konventat ndërkombëtare të cilat mbrojnë larmishmërinë biologjike të cilat Shqipëria i ka ratifikuar. Mjedisi është çështje thelbësore për Bashkimin Evropian. Dhe nëse qeveria shqiptare vazhdon me këmbgulljet, shkeli konventat dhe të mos zbatojë rekomandimet e Bashkimit Evropian, kjo është një kosto e madhe për qytetarët shqiptar në rrugën e integrimit. Nga ana tjetër është edhe një kosto e madhe mjedisore për lagunën Vjosnart dhe parashet risje të larta për sigurinë aeroportuale në rast se do të vazhdohet me këmbgulje në këtë drejtim. Partia Demokratike është pro ndërtimit të një aeroporti për Vlorën dhe mbështet zhvillimin. Por nuk mund të pranojmë kur që të shkelen ligjet, konventat, të cënohen standardet europiane, të rrezikohet shkatrimi i mjedisit vetëm për një kapriço kryeministrore dhe për projekte pa plane të mirëfillta. Çdo nisëm në shkeljet kontratave dhe në shkeljet konventave europiane është atentat kundër Shqipërisë dhe integrimit europian.